Per il futuro ci sono particolari opportunità per voi? Avete deciso di adottare anche altri marchi? Cosa prevede la Mectrin Marine? Aktualisht kemi katër brende, siç thashë, që ne përfaqësoj, një lidhje goxha të fortë, duke qenë se dhe biznesi jonë, themi, është familjar, gjithë pjesa e familjes Shahini ndodhen në kompani që punojmë dhe kjo na ka bërë që dhe zgjedhja jonë kundrejt kantierëve të jetë pak ajo pjesa që dhe ne na përfaqëson, duke filluar që nga Cranchi, një kantier familjar me një traditë 150 vjeçare, duke kaluar te Ranieri, që po ashtu është një biznes që gjithë familja është pjesë, duke kaluar te kantieri Kapeli dhe po ashtu Skiperi, që janë djemtë që janë pronarët që kanë bërë dhe konstruksionin dhe karenën dhe çdo gjë, dhe kjo na bën dhe ne të ndjehemi më komfort me bashkëpunëtorët tanë. Patjetër që normalisht mbas zhvillimeve të tregut dhe ne do ecim, do jemi me hapat e kohës, duke parë mundësinë ndoshta për një kantier të ri ose ndoshta duke rritur bashkëpunimet, duke sjellë mjete më të mëdha ose duke bashkëbiseduar ose duke shtyrë bashkëpunëtorët tanë që të na ofrojnë ato që tregu jonë kërkon. Grazie allora ancora alla vostra presenza. Faleminderit ju dhe shpresoj në panairet e ardhshme.